Kur kanë mbetur pak ditë nga mbyllja e lojrave olimpike dimërore, tifozët nga e gjithë bota kanë mundur ta shijojnë spektaklin rehat në shtëpitë e tyre dhe të krijojnë një ide mbi gjendjen e atletëve dhe performancave të tyre, fal aplikimit të një teknologjie të re në Pekin. Për të zbuluar më shumë mbi këto inovacione, ne kemi folur me drejtorin e kompanisë Omega Timing, Alan Zorbrist, I cili ka ofruar të dhëna të sakta për gjatë zhvillimit të lojrave. Omega është ndërtuar mbi sensorët lëvizës dhe sistemet e pozicionimit të përdorura në 2018-ën në Korenë e Jugut. Tani po përdorni vizionin e një kompjuteri dhe inteligjencën artificiale për të analizuar performancën e atletëve dhe për të shpjeguar atë me detaje. Mund të themi nëse fituan apo humbën pikë. Si mund të ndihmoj kjo tifozët të kuptojnë këto performanca? Në rastin e patinimit, vizioni I kompjuterve tan dhe sistemet e inteligjencës artificiale analizojnë tërë performancën e patinatorve. Ndajni im në gjendje të analizojmë me detaje sa lartiden, sa gjatë, apo sa shpejt të vizim. Lidhimisht, shpjegojmë dallimet e performancave manice. Ky informacion do të ndahet më pas me atletët dhe trajnerët, në mënyrë që ata të përshtasin me rrethanat stërvitjen. Vetëm në hapin e dytë do të punojmë shumë ngushtë me gjyqtarët, që t'u japim edhe atyre informacion. Alan dhe ekipi I tij kanë punuar në luftë me kohën për të ofruar shifrat të sakta për të 15 disiplinat sportive që shfaqen në Pekin. Ceremonia mbyllëse e lojrave do të mbahet ditën e diel.